Ndodhemi në një nga banesat në lagjën Pavarësia, një nga zonat më të prekura nga përmbytja, e cila vazhdon të jetë në ujë. Kati i parë i kësaj banese është tërsisht i mbuluar nga ujë, edhe pse kanë kaluar gati 48 orë, uji vazhdon të jetë prezent dhe thellësia e tij është e dukshme. Kati i parë i banesës, ku ndodhen edhe orendisht të pjakelet i shojmë, vazhdon të jetë i përmbytur dhe dëmet materiale në këtë shtëpi janë të mëdha. Prej dy ditësh ndodhen në ujë. Familjet të tëra në Vlorë po përjetojnë kohë të vështira. Si një qeveritar nuk ardhë në shikoj neve, që unë jam 77 vjeqe dhe jam në ujë. Deri ku arrit i ujë? Deri 1.3 metra. Në zonat më të prekura, niveli ujit ka rënë, por ai është prezent në katet të para. Të izoluar, banorët kërkojnë ndihmë. Luftojmë tër natën me ujin, plaçkat ka vajtur në det, zyrtarët nuk e di, nëse dalin apo nuk dalin. Bashkia e Vlorës të mndimoj të paktën të mjapi ori e ditë, so blavatrice se s'kemi ku të dorëzohemi. Për pos gjendjes së shtëpive, ata janë blokuar nga balta. Tu kemi 2 ditë në ujë, 2 ditë. Vete 28 orë, neve unë jam në ujë. Mirë shpia, ale shpinë, nuk dua shpinë. Ku të vinë të eqin ujnë, mëj motë, rujnë, të vinë të eqin ujnë. Unë nuk dua gjetjetë, të vinë të eqin ujnë. Eri, këtu e kam eqën me kova. Ja, duket visa vetë edhe në koridor. Frigorifer, lavatrice, të gjitha, me krevata, me dyshek, me të gjitha, me tavolina, me të tëra. Gjusë më reshi, ne të nëzjerim varkat. Përsh, nuk diqa e mërti vësh. Gjëndja ajë skandalozë e sa. Do me thënë, në të shtunën dhe duke u këdhire djela, ne jemi përmitur dyher. Shiu i orës 9 dhe shiu i orës 2. Do me thënë, në shiu në orës 2 ka ardhur ujë 1 metër brënda. Akoma, unë të anuja, kam filluaj 105 mjesët, që ashtu e hoqa gjusëmën, dje, tani në mjesët plasa, nuk kam me fuqi. Po pastrohet bulevardi kryesor apo rrugët kryesore, ndërkohë që në rrugët dytësore në brendësitë e lagjeve si kjo që jemi aktualisht vetëm pak metra nga bulevardi, niveli lutës arrin deri në 6 apo 7 cm, duke izoluar tërsisht banorët e këtyre zonave të cilët prej 48 orësh kanë të pamundur të dalin nga shtëpitë e tyre. Disa shkolla në bashkinë e Vlorës nuk zhvilluan mësim të rregullt. Ky është një nga institucionet arsimore në qytet, shkolla e mesme që Kemal Ataturk, në të cilën sot mësimi është bërë me shumë pak nxënës sa për të thënë që erdhën në shkollë. Duke qenë se siç shihet nga pamjet, obori i shkollës ka qenë tërsisht i përmbytur dhe rrjedhimisht janë bërë orë të shkurtra mësimi për të mos e pezulluar definitivisht atë. Edhe rrugëlimi për në shkollë ka qenë mjaft i vështirë për nxënësit që kanë mundur të vinë, por edhe për mësuesit.